Pa diskutim, barazimi i Partizanit me Apolonin ishte surpriza e javës në gjirën e 22 të superiores. Për të diskutuar për tre takimet e para të javës e 22, do shfillojmë një intervist me ish futbolistin e Kuksit, Ylli Shameti, tashmë trajner futbolli. Ylli, përshëndetje. Përshëndetje. Nisim me Partizanin, lë dy pikë me Vlera për objektivin madhor në një ndeshje që objektivi ishte fitoria. Si e patë të sfidë? Unë ndoqa gati 90 minuta të gjithë sfidën. Në letër ishte një sfidë më lehtë nga ekipet e tjera pretendente siç përballen sot Teuta me Vllaznin dhe Laçi me Kuksin, dhe mendojnë gjithë që Partizani do merrte një 3 pikësh në thirr që të bënte edhe afrimin drejt vendit të parë. Por në këtë kampionat është treguar që asnjë ekip s'është i dobët. Të gjitha luftojnë, sidomos Fieri ka një ekip simpatike dhe lufton për mbijetesë. Do t'i luajë të gjitha gurët. Partizani këtë ndeshje mund ta fitonte pa diskutim, ishte merit edhe portierit të Apollonis që i mori disa herë rastet për gol të Partizanit, por mendoj që edhe një pikë s'është keq, mendoj në një fushë të vështirë që jo çdo ekip mund të fitojë. Sa e ndërlikon Partizani objektivin me këtë ndalesë në Fier? Po të gjitha ekipet në këtë moment, të paktën që rivalizojnë Vllaznin, që është për momentin vend të parë, mendoj se çdo pikë lënë është në disavantazh të tyre. Çdo pikë lënë e ekipeve rivale të Vllaznisë është në favor të Vllaznisë, e cila ka bërë shumë mirë deri tani me pikët e marra që askush nuk i mendonte as në kampi Shkodran, por këto pikë që ka marrë më përpara duke mos bërë shumë gabime e japi një lloj avantazhi, një lloj qetësie ekipit në vazhdim. Trajneri Daja u shpreh që kemi bërë një ndeshje të mirë, por problemi vetëm ishte fusha në kushte tepër të vështira për të luajtur futboll. E aq më tepër për futbollin që aplikon Partizani Dajës. Shiko, pa diskutim që profesor Daja ka qenë atje vetë në fushë, ka parë më nga afër apo edhe di vetë se si ai punon me ekipin e tij. Unë thashë më përpara që Partizani përveç se fushës apo dhe barazimit ka bërë një ndeshje shumë të mirë, duke tyuar shumë raste. Merit e portierit thashë një herë tjetër, po që pa diskutim, fushat ndikojnë në lojën e ekipeve që e kanë si diçka të fortë të tyre lojën poshtë. Ndalim pak tek Tirana, arrim fitoren e dytë radhas, një triumf i rëndësishëm i Bardhë Bluve përballë një rivali që lufton për mbijetesë si Bylis. Po mendoj se Tirana ka bërë shumë gabime deri në këtë moment edhe po i rikthehet qetësia vash-vash, ndoshta edhe lojtarët po nxjerrin aftësitë e tyre maksimale për të arritur të fitoret. Këto fitore të një pasnjëshme do t'i shërbejnë përveç se në anën psikologjike për ta parë edhe më afër drejt kupave të Evropës. Çfarë duhet pretendoj Tirana në këtë sezon? Është larg nga objektivi madhor që ishte në fillim të këtij sezoni, titull kampion, por tashmë edhe Europa duket në rrezik. Problemi është këtu që për ta rikonfirmuar titullin si vjet, për mendimin tim është i vështirë. Por mendoj se edhe ata vetë po mendojnë tani që të bëjnë maksimumin në çdo ndeshje, të marrin një nga një, të marrin fitoret, që t'i afrohen sa më shumë ngjeshjes së skuadrave që do luftojnë për Europa Ligën. Mendoj se edhe ky është objektivi i tyre primar nga sekondar që ndoshta ka qenë në fillim të sezonit. Në një fitore të rëndësishme arriti dhe Kastrioti në Korç 1-0 dhe shikon veten plus 10 nga zona frigorifer, pra për objektivin mbijetesë duket se është në rrugën e dur. Lufta duket sikur do të jetë ndërmjet Skënderbeut, Apolonis dhe Bylisit. Kë shikon ekipin më të rrezikuar? Po, Kastrioti ka bërë një kampionat shumë të mirë deri tani, ka marrë pikët maksimale dhe atje ku nuk mendoj se do t'i merrte dhe mendoj që tani ka dhënë një lloj qetësie edhe vetes në përvazhdimin e kampionatit duke u larguar shumë nga vendi i tretë nga fundi. Kurse për më të rrezikuar në këto tre skuadra siç është Bylis, Apolonia apo Skënderbeu, në shkoj të Skënderbeun sepse akoma nuk po gjen atë veten ose të rikthehet në rezultate pozitive. Apolonia dhe edhe Bylis mendoj se janë më të avantazhuara për të luftuar deri në fund për të mos rënë kategorie. Ndërkohë po luajnë dy takime të rëndësishme, Kuksi me Laçin, aktualisht kurbinasit janë në avantazh, por edhe Teuta me Vllaznin, Dursakët kryesojnë me gol të Bregut. Shkurtimisht një koment për këto dy ekipe, dhe kryesisht për Kuksin, ish ekipi ku ju keni luajtur dhe keni fituar trofe të rëndësishëm.
Është shumë larg atyre paraqitjeve. Po, pa diskutim, kanë reformatuar ekipin që në fillim sezonin, kanë ndryshuar trajnera, kanë pasur shumë oscilacione gjatë ndeshjeve të veçanta. Në atë moment që mendonin se Kuksi po rikthesh, ai sërish zhytesh në atë kaosin e situatave të këqija, mendoj se deri në fund do shkoj në këtë mënyrë, sepse nuk kanë një lloj baze, nuk kanë një lloj ecurie, një lloj pritshmërie pozitive për vazhdimin. Dhe mendoj që duhet të marrin fitore apo duhet të japin maksimum kampionat për të siguruar të paktën minimalisht pikët që të vënë në Europa League dhe të synojnë kupën, sepse në fund të fundit vetëm ajo kompeticioni ka ngelur për të mos të qenë një sezon i dështuar. Kurse për Teutën pa diskutim është nga rivali kryesor për Vllaznisë për momentin, edhe me këtë nëse mbaron kështu do hedhë një gur shumë të fortë apo shumë të rëndësishëm për titullin kampion. Po ashtu dhe Laçi që ka po bën një kampionat shumë të mirë në ndeshjet e fundit dhe po synojnë dhe po kacavirjen pas vendit të parë. Okej, edhe një koment duke u ndalur tek klasifikimi, nëse shojmë diferenca ndërmjet 4 vendeve, shumë e ngushtë, Vllaznia kryeson me 41 pikë, por aktualisht është duke luetur me Teutën, ndërkohë është Partizani, Teuta dhe Laçi. Pra, le ta themi, kë shikon si ekipin më afër titullit kampion? Jemi akoma në fazën e tretë, por janë ato simptomat e para. Shiko, Vllaznia ka pikët, ka bërë deri tani shumë mirë dhe ndaj po është e avantazhuar nga pjesa e pikëve dhe është pak më qetë. Por mendoj se nëse humbet me Durrësin, ata duhet të rikthehen objektivit tyre primar, që mendoj se ka qenë ai i Kupave të Evropës, që mos ta vendosin ekipin në presion, sepse po ashtu do rrëshqasin poshtë në tabelë. Mendoj unë të paktën me organikën që shikoj. Kurse në letër ose në atë çka kanë dhënë në fushë, mendoj se projekcionet janë për Teutën, Laçin dhe Partizanin që të rivalizojnë deri në fund për titullin kampion dhe mendoj se do ndahet gjithmonë duke mos gabuar me ekipet e vogla se me ekipet e forta pa diskutim që mund të lodhësh për të dy rezultatet. E qartë. Ju duke mbritur në fund të intervistës, unë falenderoj që ishe pjesë e Sport Magazin. Faleminderit juve, gjithë mirat.